Procedura fillon së vepruari pasi jepet vendimi i gjykatës. Në rrethana diskrete është marrë një vendim i gjykatës së posaçme për masën arrest me burg për ish presidentin Meta, njerësh kryetari i Partisë së Lirisë në Shqipëri. Në kushtet kur trupa policore merr urdhrin e gjykatës, ky është një vendim i padiskutueshëm dhe i ekzekutueshëm në mënyrë të menjëhershme. Dërsa në planin moral dhe atë të imazhit të funksionimit të drejtësisë në marrëdhënie me personat publik, do të duhej të shmangej ky imazh i cili shëmbëllen me rastet e arrestimit të gangsterëve të dikurshëm apo të personave të tjerë të cilët kanë një profil të ulët publik. Ky është një diskutim që sapo ka nisur edhe në mediumet e Shqipërisë. Forma dhe mënyra e sjelljes, ndërkohë që një pjesë e mirë e reporterëve janë në pritje të marrjes së regjistrimit nëse ekziston për dialogun që ish presidenti Meta tashmë i arrestuar ka bërë me punonjësit e policisë dhe përfaqësuesit e byros kombëtare të hetimit. Pra ka dyshime dhe nëse Meta ka fyer e ofenduar punonjësit e policisë dhe të drejtësisë. Fakti që pas publikimit të një videojo, kur momenti kur ai tërhiqet forcërisht për të nxjerr nga automjeti i vet dhe për u vendosur në automjetin e policisë, dëshmon që aty ka pas një mizanskenë vërtet të pahishme, sepse është një veprim i forcës ushtruar dhe i rezistencës së kryer prej protagonistit tashmë të arrestuar. Megjithatë, zotri Qipa, ekziston pra në Shqipëri rastet kur tashmë të arrestuarit, ose jo të arrestuarit, po të kërkuarit me vendim të gjyqësisë, mund të ftohen që të paraqiten në polici dhe të njëjtit vetë dorëzohen. Pra ekziston edhe kjo mundësi. Pa dyshim. Aq më tepër që në të gjitha rastet kur ai është thirrur pranë organit të prokurorisë së posaçme për të intervistuar, ai ka dëshmuar gatishmërinë dhe korrektesën sipas afateve kohore të paracaktuara nga ky institucion i drejtësisë. Personalisht ju a mendoni që ka ndikime politike ndoshta në këtë skenarin e arrestimit të zotrit Meta që të bëhet në këtë formë, të ndalet në mes të rrugës, të ketë filmime e të tjera dhe të mos ndodhë kështu zakonshëm me një ftesë për paraqitje? Amendësimi është i natyrshëm dhe i lehtë, por ajo që duhet thënë është që procesi i hetimit të ish presidentit Meta ka zgjatur në shumë periudhë kohore, pra në shumë muaj të këtij viti në cilin jemi aktualisht. Më herët mediat, kryesisht reporterët investigative dhe ata të raportimit të thelluar, kanë bërë me dije në për mediume se ky hetim